rap, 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 rap. Mirë shumë. Falënderit, falënderit, është mërkurë, është mërkurë, nesër fillon pushimi, shikues të nderuar, pastaj vjen i maj e tjera e tjera. Vizat po bohen. Ta dini. Është kalivri diçka. Çështje javësh tha kryeministri. Nejse viti ka rreth 52 javë në ditë. Pyetja jam është ambasadat çka kanë me bëu atëherë. Po nejse është punë tyne edhe kjo. Edhe Bekim Çollaku tha që së shpejti do të bëhen. Tash neve na mbetet derisa të bëhen me majtë misionin edhe me lëshuar mas here edhe marketingun. Mysafiri parë person të i ka ca vjetë, ka ca eksperiencë, po është djalosh 24 në 24. Erolld, Belegu! Godinim, Mr. Belegu! Do të gjithë një së kohë. Kom kohë! Kom kohë! Qëre, garant, jo garant, po sigur t'je shpesh në për televizion edhe mystafir, po djallosh, s'ka thonë kërkush dheri tash. Jo, që ato kisë ku e ke marë, se e kom një të njëjtu në. Që si kisa? Po, vre. Këto ma ka dhoni djall. Ma ka dhoni djall i cili... Djall, ne, se s'ki në ujme nga të rëgut detalët. I cili ka boni kong për mbrojtjen edhe në promovimin e drejtave të LGBT-së. Po, edhe ai natyrisht ajo këngë promovon dashurinë. Ring for a Kiss, më thonë drejtën, je ndër fundit që më kishë rënë mend për me puthë në të qaste. Në regu, po. A, si dosë me të përqafë mu i sa erdush? Po, 24-7, kja? Po. 24 në 24. Do me thonë, në 24 orë, 24 orë je djali mirë. Jo 24-7, ajo tani në nënkuptohet. E, në fillim nuk dishim qush me të prezentu. Je biznismen i njohur, kryetari Federatës Basketbolit të Kosovës, organizatori shumë eventeve, ngjarjeve transeshme kulturore, je edhe rotarian, e normalisht kalzom shkurt qush duhet me të prezentu. Kush është Erolld Belegu në një... Në bëllë shkurt në prezentohet. Po shkurt, jo, i kënë kikirat. Ma shkurt s'monësht. Jo, dhe, s'ka variant. Ki problem. Unë e gjithë e kam fëmijë dhe mi, gjithë e kam qëtë problem. Me babë që am i dhonë shkollë që përna dhe rëzdi, i qëka dush të të. Për i me, qëka është profesionjet? Po, realisht, këtë problem e konë kërë i përcaj ato formular për viza. Unë e profesionjë jam para profesor. Që atë shkollë e konë kryu një me, asë një ditë s'konë vërën si profesor. Po, e profesor i gjuhës angleze. Ma ndinë në ndërko, ju shkuve konë kryu masterin, edhe ju më bo biznismen, informatik, menajment, për të është moderno që është, për të. Po të në kohë një më kohë një farë biznismenje, qëtu një farë gjithë shumë menje, qëtu me gjithë shka ka pak e marë zdi. Do me thonë, realisht, para ambasadës ti prezentor si profesor i gjuhës angleze. Po, profesor i gjuhës. Po të mungoj ka ne i amërt një shkollës me ta gjithë, ne i amërt interesant. Profesor i shkollës fillore, ta nëzom, thimi mitko. Milto Kutali. Nëjse, Milto Kutali o të gjallë dhe regjisorë. Po, politika aktuale, Erolld, ka përshkojmë që shpo dohët ty? Super, fantazi i diska. Për një me? Për një me. Për një me, ka. Jena live, s'mu i me prej kur gjë. Nuk e divë, nështë dhe e ndohet e prezidenti para 2-3 ditë, ata ketën që cu, pozita, opozita, ketë po pajtohen. Po s'gjilla, kërkush mos të pokat e lash. Më në ndërkoti, si kunder shpërblimi, dhurove një papë dë basketbolit. Po, dashtë dhe ti me t'apru, po ke federata mbyllë, se shkojnë mërë me t'apru. Apo, mirë shumë, ma ki bërgjë, do me thonë kjo është zotim publik. Vizat jonë aktualet i se ke pas këtë problem kërë? Po, bre, kom që t'ashtë nesër, kom që për Irlandë me marë një vizë. Për Irlandë? Po. Pse, Irlandën... Ata si jonë asë Schengen, asë Britesh, asë të Amerikës, asë mbjen, asë që këtë një. Do me thonë, po flasim për Irlandën, jo për atë pjesën veriore ku... Bash, bash. Mirë shumë. Basketbolli kosovarë, që e kemë punë? Po mirë, po më nëjë basketbolli Kosovës, parej, s'po di, në 2-3 vjetë e fundin a mëndu mjaft me punu, po më nëjë këna punu shumë me gjenatë e treja, që më nëjë që një kod gjatë nuk është përru. Natërishë rezultatet, prenda një viti nuk do të parë. Pritë dhe më thonë pak ma gjatë, po qësë që shemi të punu, sa dhe që më lërë isha në Prizren, do më thonë këna fillu gjatë vitit e kaluar me punu disa, me
formu disa qendra të them të ekselencës, apo disa qendra ku fëmijët fillojnë të ushtrojnë dhe basketbolin në përkujdesin e trenerit amerikan që ne kemi, Chris Dyle, dhe në programin e Federatës Basketbolit, kemi fillu me Pej, kemi vazhdu me Gjakov, Vushtri, Gjiran, Ferizaj, sot i kemi parimin a marrë vesh me kryetarin edhe për Prizren, po shpesej që kryetari këta provi brenda javës arshme. Kjo e se përket gjënatëve të reja, se përket basketbolit, do më thonë, senjart, me gjënatëve të reja vesh të atësegi që këtë vitë të marrë një pjesë në 5 kampionate evropiane, do më thonë, nën moshën 20 vjeqare, dhe për rrë të parë do të marrë një pjesë në kvalifikime me përfasu se na. Tash s'ka metë më ku me u pranu, jemi të pranu në gjithë ka, është shto? Po, gjithë ka në kam pranu, tash vesh tash në avim paret për me shku që aty ku në kam pranu. Apo, e pare s'ka, natërsh. S'ka. Katastrofë. Po, që s'to vizat jenë pak projekt shtetë, sot ishë palerë këna punu një projekt për bashkët mes 5 shteteve, për zhvillime në gjënatave të reja prapë, Turqia, Rumunia, Bulgaria, Maqedonia dhe Kosova, edhe kushtimisht me thonë bugjetet, fillimisht ne ka punu Turqia, po kërkusi këshim para pa vizën, edhe pastaj ne e plëtsum me shpenzimet e vizave për se na e kena një viz për Rumuni, një viz për Bulgari, fatmirësisht Maqedonia dhe në Turqi nuk kena nevoj për viza, po qështu kena plët viza. Po folet që për nalë shohën, apo? Po ka me konë shumë bajat kërës folim më për viza. Po, dhe ba kemi shumë tema tjera. Kështu, je kryetari Federatës Basketbolit Kosovës, se thamë, po a je Kosova me Shqipnin, në i farë federate, në i herë me u bo bashkë, një të mpyti akumbo dhe Fadilit, apo vesh për Shqipnin? Po, derisa Kosova dhe Shqipnin janë dy shtete, sigurisht të tjenë dy federata, dhe të tjenë dy shtete, sigurisht. E ti je me Kosova, natyresht, me që. Po, kemi raste kur kemi pa fotografin e parë me se bënë, po jetë komplet shqiptarë këto, këto bo tifo për federatën e basketbolit Shqipnisë, besaj. A tifo bojmë normal. Po, normal, gjamadani, via, via. Kësë kemë futbol, nuk është basketbol. A, në futbol, a? Po, dhe. A, okej. Po, se qenë kanë mangë të gjata. Po. Si tek të gjithë shqiptarët, edhe tek ti, femra ze një vend të rëndësishëm në zemër. Zemër. Dhom. Dhom. Qajat, zemër. Qajat, kuricet, etjera, etjera. Mëthimet ndryshme. Po, na po flasim këtu për femrën më të rëndësishme të jetës tane. Po. Ajo është? Nana jote, po besoj. Ku e ditët? Ja që lo. E kemi një foto me disa lule. Në ndërkohë kemi marrë vesh që zonja e dashtun, përveç që është nana e Erolldit, ka marrë edhe një çmim nga presidentja Atifete Jahjaga. Na falë, për cili ka qenë kontributi saj? Me të regu drejtën, ajo është përbly, po çmimi nuk e ka marrë ende, se ka ndodhë një ullëshim të them dështë i protokollit presidentës, në të kohë, unë e rasësht duke e shpëtu Facebookin. Blerim, unë është më këthu, bravo. Dikujt ja urejke, dikosh në Facebook, një shpërblim. E dhe në rasësht e klikova të fotografie, hapa dhe pashin atë list, nën duket ka qenë Elizabeth Goving, që pesej që e njefë, është një... Edhe pashin atë list të punëtore humanitarë, të më kushtimisht, ishte edhe Rabishe Belegu. Dhe në thira nanën, thash nana, ke marrë ndërish problem prezidencial, së nuk besesha që e kishke e ka marrë, nuk ka marrë vështë, ta jo, tha nuk di fare për këtë punë. Thash, ja, ka dhe ndërni Rabishe Belegu, tha jo, sa e di, mora në telefon në disa për këshqiptare të prezidentës, asa ta se kishë nësë një informat, të hanën, njëri për këshqiptare më nëmërë, e, po, tha nana, jo, thash, aje që e ka marrë shpërblimin. Aja, thash, super, thash, ka qenë mirë dhe me fëtu, dhe me aja, pa të shpërblim. Cfar shpërblimi, aje, me Skype-a, diqysh në i lidhje me... Po, e, ka qenë e propozume, ka qenë, pastaj mora vesh, ka qenë një komision, realisht i cili në fushën i mjekësis ka nda shpërblimin, anë aja ka punu një 20 vjetë në mjekësi, edhe kanë vendosë me aja patë shpërblim, me ndonje qërës që nuk e di sakti që është. Si dhe qoftë, kësha pas dëshira e me marra shpërblimit. Do me thonë, nuk e ka marrë, vetëm është... Jo, nuk e ka marrë, vetëm e dim që është e shpërblimit për prezidentës, po fizike shpërblimit nuk e ka marrë asë njërë. E, është shpërblimit prej prezidentës Jahjaga? Po. E, presidenti i ri... Shmedale prezidenciale, e nuk e dishëm këto prezidurë, vëllë. A delegonë edhe qmimet?
Po shikojmë, parem vetëm kam me vetë procedura e dërzimit të çmimit, po unë e kam informat që një numër i madh, jo vetëm nëna ime, po edhe disa njerëz tjerë nuk i kanë marrë shpërblimet fizikisht. Edhe që sigurisht që ndoshtë prezidenti mirë... Po të shkrujnë të në kohën Facebook, notification, Instagram, unë është me këshyrë në isan? Fatmirë në duham shumë, Fatmirë, Fatmirë, Ketë për Fatmirë. Asë, jam gjelaz nuk me vëdhe. Po, mu më shkrujtën diçka për qerapa tua, ta në gjurë t'i ka për tes. Për shkatje fantastike. Për ndërë. A kalzon kjo që ti e majtas? Pse vesh në gjyra? Po, për shkak në gjyres, po mëna jo është një fa në gjyre mbrojtëse e partive të majta në përbot, po dhe në Shqipni. Jo, bre, unë diçka, edhe kuqja është njëte... Ja, kuqja është... Pak ma djathë shko, na? Ma... Jo, e shkon shumë ma majtë. Atere kojkë ma majtë, djathë, zdi gjithë shka. Mirë shumë. E ke pas ditë lindjen para do dite, 35 vjetorin e lindjes. Edhe disa vjetë përvoj, është? Po, disa vjetë përvoj, 15 vjetë plus, minus, aty është qako e lidhje. A i këta tonë po gabojnë për 50 vjetë, 100 vjetë histori, halakam, nejse. I ke pas të ftum krejtë Kosovën, edhe una, po menoj, ftyrat e njohurat Kosovës. Une të admiroj për krejtat energji, ku e gjenë, qështë je ka që afer, qështë je ka që dashtun, qështë je ka që afer krejtë ty në njerëzve. Po thuj, jama. Për besi je. Po nuk e di, me dhe që ka qenë një rëthi meqpe që kom pas qef me qenë aty, natërish disa nuk kanë qenë për arsye. Që kanë qenë live? Që kanë qenë live, po që kanë qenë live, ti për shamu. Po nuk e di, ti Fatmir, po mene na, mene që se cili për ne, i sa disa knasiju në sonë dhe isha një farë hapit një dyqanit, ka pak marketing, të vjosa dhe pashticës. Bojmë fakturën, thonë. Edhe aty kënë ca shokë e shosjet mija të uja, dhe ishën shumë të gëzushëm që ishën dale, që ishën të përjetu një ambjant mes në shëshnisë. Në mene që këtë nga kemë nevoj për shokë, këtë nga kemë nevoj për shëshnisë. Normal, ti për shëshnin tonë je available fix në 12.5, kështu që letë presim, pret në njerin se qenë kanë formë. Ti vjenë me mubit. Natyrisht. Kështu, je shumë aktiv në rjetët sociale, Erolld. Ka pak, ma. I kemi të fotografi tuat në Snapchat cilat i ke bot, dikush t'i ka bot screenshot. Një që t'ash kush më rrëja. Hajde, për shambull kjo. Kjo më dojnë. Kemi edhe një foto tjetër për Erolldit, screenshot që ja ka bot për sëri dikush. Ta shojmë fotografin tjetër blerim. Ja kjo, është për sëri nga Snapchat. Në duke të kemi edhe një, apo nuk i kemi? Edhe një ashtë. Ajde ta shojmë edhe tjetërën blerim. Jenë Snapchat shumë aktiv. Blerim mëse dhe i zeskarën në ndërkollos. Ja, vetëm dy qenë kanë, tjetërën e ka këti të deja. Ska lidhje, flasim pak për eventet që i ke bo në krejtë të vite. Ke bo show festin, video festin, video festin se ke majtë si vjetë, nuk e di për sfar arsye. Kej 13 e baksës, të ashtë qysh me majtë 13. 13, na? Atërë po kalonin 14 që direkt, apo? Po zdija po kalonin, me tregu drejten, pak unën këtë vetën në veçan ti, për dhe vitën e kalonin, dërshqeja ka qenë apërësia, prejativisht në zanë me federal basketbolit, kjo pranimi basketbolit që këna pas që e shumë vjetë me ndollë, ka ndollë, po këtë vetë në jetë marim pjesë 5 kampionat evropiane me gjenatë të treja, ekstra të tjenë kvalifikimet e përfasu se sa dhe gjitha këto dhe të ndodhin për enda 2 mujve është jenë gjenë shumë në gjeshur federata në vazhdimësi ka nevoj për sponsor. Po, mirë po, edhe produksionet vendore cilat prodhojnë klipe dhe ka nevoj edhe ata për një videofest, sepse videofesti ka qenë një farë trampoline për shumë artistrit Kosovës. Po, është e vërtit, po, që... Ta shumë në momentarisht e komanit e ty që është të dhe në pak publike dhe kom pak obligime dhe është në dhe kësaj federate. Edhe sa e ki mandatin? Po e kom dhejnë për këtë vit, ta është të këshyrim për në... A rizë gjithësh? Po, a ta lejon, po du me thonë kushtetut. A jetu punu nga drejtim? Kom drejt, po besoj që po. Mirë shumë. Nuk kanë arsye tjetër me votu tjetër konë, ti e fute federatën, po mendoj gjatë mandatit të ndodhe... Për momentin me ne që janë shumë punë duke krymë federat, nuk ka ndonë një të themë ndonë një indikacion që dhe të ketë ndonë një ndryshim, po me gjitha te... Kur si djetë? Ne dhe të kemi kuvendin e regull të zgjedhor dhe natërësht që të gjitha dhe që dëshojnë të kandidojnë, dhe plëcojnë kushtet dhe... Mirë shumë.
edhe ku vendore ta zgjedhën atë që mënunë njëre kom hub zgjedh, njëre kom dyre kom fituar ashtu të zgjedh. Mirë shumë. Jam mësuar vetëm era. Jeni Farsali Berishe, i ki dori kthime kështu. Po vetëm në gjatë një kryetare, s'di çfarë kur herë kryeministra kryetare ka pozitë. Mirë, ka pas kur s'ka pas asnjë pozitë u kon kryetar partia, tash në pension, më në fund. Ke qenë menaxher i shumë grupeve muzikore Erolld, është Marigona, Eliza Hoxha, Eliza Hoxha natyrisht nuk është grup, edhe së fundmi i era i strefit. Era shpërthej shumë mirë, por nuk e di a keni bashkëpunim akoma, apo jo? Jo, momentarisht nuk kemi bashkëpunim, natyrisht jemi me që dhe më tutje, por e mjerën e këmë pas një bashkëpunim relativisht të shkurt, por mene me që dhe atë të sukseshëm. Me një moment këna vendosë që se cilët shkojnë në rrugë të vetë, edhe jëmë shumë milion për që era, pas kësaj ka pas një sukses që jashtë akumë është madhë. A ka me shku largera, kështu nga prognoza jote? Po shikovën edhe kërë e më pajtu me marën menagjim e erën, kom besu që ajo do të shkoj shumë lërë. Edhe ajo që farë është duke ndodhur, sigurisht që është pritë edhe kësha pas qef me thonë që ndështë i pëspaku 1% jam meritor për këtë sukses, po këtë ajo të kifunit nuk është në rëndësishme, me nëjë që me rëndësish të ashera me pas sukses, edhe me nga bomë mbure, kom lezu një ditë një status Facebook të dikujt, nuk i dijem një sakt edhe e kishpy dikend, a njef rita orën, a e ka thonë, jo, të kanë të gandë, së përmë duke, a njef dua lipën i kishtë thonë, jo, për e ka thonë për një gjenë një tjetët Kosovës, i raj strefë. Ok, super. Sa dhe pash një sakë shok e kishit snap në Gjermanin radio, e kishit duke ndëgju bonbonin, shto që dhe për është mendaj që është storje suksesi dhe jemi shqitigu. Era është e veçantë, po mene në gjithë i kom thonë edhe asaj, së kom buru me ta, është e veçantë, nëse dikusht është artist, era është artist, e ka kështu një qasje tërsisht ndryshe për ketë njëzve që i njëfë, do është i pështas këna mujtë anë shumë e vazhdu ndryshe. Su në bizetet e pak e mjeri pak ma konkret, era e ka një vizion të vetin, qysh ketë kjo punë duhet me shku, edhe e më shumë milion për që është të shku mirë. A cila është femra ma e bukur momentalisht në Kosovë, Erolld? A ti fetja së është, ma? Ma e bukur, e bukur. Jo e mesme. Shumë pyetje e vështirë. Bashkë prej te e përpres një përgjigje të sinqertë për këtë mabet. Atë menoj pak e ma vonë vetë më prapë. Në ndërkohë, a bon, menoj a më dush me na vonë një përgjigje. Po, po e thrasim edhe misafirën e dytë, është një aktore shumë e re. Është ma e bukur në Kosovë. Është e bukur gjithësysh, është shumë e talentume, edhe është prezente në një seriali cilë është shumë i popularizu momentalisht në Kosovë. Kam kënaqësi me ftu që son të tjetë me mua, me Erolldin, për mu, për ju, për ata, Fiona Gllavica. Mirë se erdhe, urna. Mirë ama. Mirë ama. Me Erolldin, njiheni? Po. Erolldi është shok i jemi. Okej. Është djalë shumë i mirë. Vjen për një familje shumë të mirë. Edhe është 35 vjeçar. Fiona është një aktore shumë e re. Edhe shumë e perspektivë. Që kuj uj është për ty, Fiona. Sponzor së përna lejojnë me pas, nuk e di pëse. Erolld, burna, i dashtun. Një tavolin e kemi bo kërkesën, besojnë të torë në avjen. A ka qenë seriali andërë e jotja? Si aktore, kur ke fillua, ke pas ambicje? Shësë se, tu i pas serialit kur kom qenë e vogël. Po? Serialit e para. Mi pave që ata aktor ka qenë andër e le mu me qenë pjesë një serialit. Kështu që tash për tash është andër jo, po realitet. Po, bashkë realitet. Je një yllë në rritje që kishë me thonë Erolld Belegu. A menove për femnën alo, ka nej përgjigje? Që jam të këshirë, më me përgjigje. Oke, mirë shumë. Në situatën. Cili është personajë jëtë në këtë serial? Falë në pak. Personajë jam është Pajtesa. Pajtesa është një vajzë prej fshatit. Një vajzë që i ndjek traditën e vjetër shqiptarve. Po? Edhe paka shumë jo, po shumë që atë traditë. Kështu që diçka që mu ka pëlqy tepër, përshka që ka qenë shumë ndryshe prej Fionës, njëtën e përdetshme, diçka komplet ndryshe.
Edhe besoj që e kom bo me sukses. Qyre, kushdo që të folë, blerim të Fionën Maje. A përdim, edhe nëse flasë të nga Erolldi, dhe më thonë, na le të vim vetëm zëra nga of, bile edhe këngëtari i cili tash do delë në skenë, ka dalë dalje, për deri sa këndon ti veç Fionën Maje. A u morën vesh, qashtë. Mirë, po e dëgjojmë një këngë të mirë, është rock, e këndon një këngëtari i cili ka qenë pjesëmarrës edhe në The Voice of Albania, këndon që gati 20 vite, nuk është bashkë maturant, i ka disa vitet kalume, për është rock këngëtar shumë i mirë. Bashkim Kërçeli! City. And ain't no love in the heart of town. And ain't no love, it sure no is a pity. And ain't no love, she ain't around. And baby, since you've been around. Oh, there ain't no love in the heart of a city. And ain't no love in the heart of town. And ain't no love. Sure no is a pity. Ain't no love, but you ain't around. Now every place that I go, when it seems so strange, without your love, baby, baby, things will change. The sun don't shine from the city hall to the clouding line, and that's why ain't no love in the heart of a city. Ain't no love in the heart of town. There ain't no love. Is a pity. Ain't no love, cause she ain't around. Oh, baby. Change. Now that you gone, you know the sun don't shine from the city hall to the clouded line, and that's why ain't no love in the heart of a city. There ain't no love in the heart of town. Ain't no love, sure no is a pity. Ain't no love, she ain't around.
Falënderit bashkimit. Do ta kemi edhe një herë në fund të kthehemi te Eroldi dhe Fiona. Apo të pëlqen fama, a je ka jeton? Gjithsesi. Për ime, cilat qysh është më koni aktore me famë në rritjen në Kosovë momentalisht? Po për mua është fillimi, edhe përpos që fëmijët më nalin rrugë. Nuk e di a ka ndjenjë më të mirë. Kështu që fëmijët po dojnë, kjo ka rëndsi. Po, fëmijët po. Disa prej shikuesve kam pyetur diçka, një pyetje interesant, pse po ja bën sugjukun Hamdis? A ka pas diçka? Me sugjuk jo. Që? Jo, jo, që, që. Prit, në epizodi qka se shikuesit nuk ka bojnë zakonisht, po pëthojnë kështu, diçka, që ke pas një me përgjit aty, a diçka që shtu? Ha, palaqinka në shtanë. Jo, jo, sugjuk ku për menë këtu. Po. Ndër aktorët matë mira pëthojnë, jeni shumë qifti mirë me Hamdin. Po, ku Miki breti qka më sukon mesaj më rana. Përshënë edhe, Fionës nuk është bërë aktore, po mjeke. Pse është bërë aktore, po mjeke. Nejse, e gjejmë diku në ndërko, besoj që e gjejmë diku që e lira nëse mund është halakat, një pytje diqka, po s'ka lidhja jo punë shumë. A ke mëndu në herë me pas menager? Paj... Kisha pas qeve, që jo qëtash, në shtash përdi, në shtash shumë herët. Jo, bre, taman ko ashtë. Apo? Po, a ashtë palidhe me të pytë, sa vjetë i ki? Jo. Sa i ki? 23. 23, po ta shumë momenti. Erolld, ti si ekspert, si një ish menager, a kish me mujt një aktore në Kosovë me funksionu me menager? Ashtë pak ma fështirë, natyresh se këngtarët, sepse kanga dhe përton, ma letë se sa interpretimi. Evidisht, po menej, po paka shumë punë ty edhe shumë pe kolegëve tu, naturisht i kam meqë edhe paka shumë e dinë është që është funksionan kjo Kosovë, fatisisht të e gujodhën shumë i vogë, shumë i varfë. Edhe realisht, fati maj matë të them dështi aktorë është kërë nëzojnë një seriali cilis gjatë shumë edhe ku marin paret mirë atëm për epizode edhe... Sa moneva. Sa ma shumë që gjatë, aja është ma mirë edhe paka shumë aja është dhe barabart me një hyrë të tyre për atë periud kohore. Ndërsa teatrë tjetin, që ka ndohë, teatrë, sajtë, teatrë, momentarisht, të tash kër e ki një serial, në punu paralel, mundet me që dështi, ajde të thajmë, një film vjetë, po me në që aty është një pasë. Shpesh asë një në vetë një. Jo. Dhe është nëse, po foli për një maksimum që ka ndohë në Kosovë. Ta është jashtë asaj, në Shqipni nuk besoj farë që adhorojnë aktorët. Jo, aktorë kosovar, jo. Edhe jemi, të më thonë, në pozit ku aktorët e Kosovës dhe më ishë qysh më shpëtyr jashtë. Po. Edhe aty nuk e në ndërshti shumë depërtime. Mene që relativisht është tregu i kufizuar. Natyresht, tu ka gjithë mundësi edhe për pjesën e reklamave, të kompanit të ndryshme, po nuk e në, mene që më parim show business, ku ndështin që trasti e kështi edhe aktrimin, pasi që vesh po përmendët me në zhërlëki, nuk është që ka te për hapsin Kosovë, edhe pëse dorën zamër duhet ja për dora, përmëren që mendej që në muzikë ka pas një, të themë një revolucion s'pa kësej për këtë të hyrave të këmëtarve. Në mëren që kjo është shumë mirë, është inkurajuse, mëren që edhe... Po ata me gjitha të e ka një treg matë madhë. Ata i kanë shqiptarët e Macedonisë, i kanë shqiptarët e Shqipnisë, ta nëzom Ledri Vula në gotë edhe në Librajt, edhe në peqin, edhe... Edhe në diaspor, edhe jashtë, edhe ku do që ka. Po mirë, paka shumë aty ku jenë koncertet, jenë edhe disa hapsirat vogre për këngëtarë. Të edhin ka korektu të cilin shumë sukseshën këtë drejtim, edhe që diasporën... Ka, cilët e kanë kapa treg. Po, e kanë kapa treg, po mendoj që nuk është një treg masiv si që është të këngëtartë. Ja, të këngëtartë është diçka tjetër, sepse natyrisht ata dhe në paraqitjen zonë hapsirë matë madhe dhe... A kishe pranu për shumë me qenë menager i Fionës, nëse Fiona do të shfaqë të interesim, nëse po unë veç po filloj me kontratë. Po, të po, edhe me lëni me... Me notarizu. Me notarizu. A, Fiona? Ti notarje. A, shkojmë, a? A, e notarje. Jo, unë veç me bëjë gatshëm draftin. A, jo, bre, ta notar dojnë vetë me bëjë gatshëm, që atë jo problem. Jo. Jo, jo, shërë që është varianti atë. Nëse ti e qënë gatshme, ata ti marë në bëshë një euro e gjysë. Po, a nëse ti nuk e qënë gatshme, ata ta përpilojnë i ki plus 10 euro.
Po më noj për përkëthimet kjerëve, se jo për kontratat në vajnë. Jo aktuar në ashtë i ne biznesmenet dhe njo kjo kontrat nuk bënd, duhet na me bëfojnë. Ama, unë e po flasë. Dhe gjësysh është taj 10 euro. Bire kjo 10 euro s'diku e ke marti, po më duke të është edhe ndë një zero aty prapë. Po, jo, unë e kom fjallin për me autorizu një daj, mi adhon kjerën me shku dheri me një spital, Macedonia, Macedonia. Jo, diska në këtë drejtim. Mirë. Cila aktor është për ty model në Kosovë, Fiona? Kine një shembol që ja bojnë këta të reshevës, a pedim? Serialit tem. Edhe serialit tonë, edhe pa tjetër, nuk për flasë. Ski nevoj me bot diplomacime që nuk jenë politikë. Ti e aktore re edhe pas taj të përse për politikë. Parë zëmë ta shumë kam që e pyjtë politikë. Për një me? Edhe një ma përmendi. Parë se mi hinë studio, tha që lutëm veç për politikë. Flasim se... Debatë për politikë. Kam ambicje. Mirë shumë, kërës është vonë? Ta ma 23 vjetë, 10 vjetë në përaktive, në ndegë, në thetë, thash, ministri, mas 10 vjetë. Ta manë. Veç shpo. Hymë që ato. Ashim faqi ka qenë kryeministër, që shtu diqka, në 10 vjetorin e maturës, nuk ka pas ma shumë. Apo, 30 vjeqar ka qenë kryeministër i qeverisë për koshme. Për koshme, po. Po, përshkoj me pytjen e parë. Okej, nështëta për mu ka qenë andër me punu me aktorët që punoj tash, edhe ma herët i kom pasi si shembuj për një aktorës a aktore, që mundet me qenë ma i mire dhe ma i mira në Kosovë, sa i përket humorit edhe teatrit. Teatri si dram. Kështu që në momentin e parë që kom hynë serial, e kom pa që mujnë me qenë edhe shumë kolegët mirë, edhe si aktor si shambull për mu. Për fillimin tam si aktore, nështëta nëse mujnë mi mbri hapat të tëne, nështëta kishen tama një andre plëtsume. Hapat të kuj? Si shambull, po të ashtë si ceki një ka një me emër. Okej, unë mendovas një emër, një model, një ikonë. Hajde flasim për dikon në botë. Cila është aktoria jote model? Kuj kishe pas qef në botë me i për njëja? O, ma letë, atas në idhënona. Atas në idhënona? Sigur? Sigur, sigur. Po, nuk e di, nuk e kam në i model. As për jashtë nuk e kam në i model. Do me kriju identitetin tëmë edhe pas? Jo, jo që du me kriju identitetin tëmë. Po nuk i kam nëjë një, se nështë në si cilin film, kam diçka që më pëlqenë ma te për të një aktore, ose të një personaj që i ka kriju, ose qka do qokë. Shështë nuk i kam një model që më nëna me ndjek, ose nesër me mri që ata. Unë e di që puna ma e poshtër për aktor me i pytë është, a dirë me imitu. Dhe që unë e di që ti din me imitu diçka që është shumë shumë specifike. Këtë informate kam, edhe kisha pas qef nëse mund është e nesë, apo në plan të afert, ta kemi Fionën, edhe shikojeni edhe dëgjojeni këtë imitim, nuk e di unë për e parë për e shë, po është diçka e jashtë zakonshme. A bon, në plan të afert, a përshuaj ma tje Fionë? Ajde. A je sigur që nuk ti dikun t'in gjizu me anejsen? E, ja së të përgjohë. Kjo është e jarë zakonçme. Shumë bukuru dhe gju. Live ke, live që, a? Po. A e bojmë edhe një herë? Amo, më plan të afert, po dhe gjohët shumë mirë, nuk kemi nevojnë skenë, është ka dhe gjohët shumë shumë bukur, po, hajtë edhe një herë të ashojmë. Kjo të amanë si do personajë si të teletabit si në kona dhe... Perfekt, mirë. Erolld, a të ka që në erë një kush pare prej jashtit? Pse? Me të që për qef? Fesh, kështu... Po, me thonë që Erolld 200 euro për mbushje. U, jo, bre, interesant. Jo? A o mirë? Po, në vetë mua. As të i s'kam që vasë? As mu jo. Po, nejse, pa hiri. Po, jo, falj. Herën tjetër! Fiona?
Jo, qasë shumë, jo. 200, jo, a? Jo, qasë shumë, tha. Po, një një zetë që? A, një një zetë që. Një një zetë që mbushje. Mirë shumë, hajta shojmë qytetarë që shimë përgjigja, kam pranua ta pare njerë prej ashtit. Edhe pse janë larguar nga Kosova, bashkadhëtarët tanë në format të ndryshme vazhdimisht u kanë ndihmuar familjarëve të tyre në vendlindje. Por sa a vazhdojnë të ndihmojnë edhe sot, i pyesim qytetarët. Po, kom qikën. Edhe sa jo ndihmojnë ata? Qa po më ndihmojnë qika për veti, s'ka po më ndihmu murëse. Po për para, për shembull, ju kanë ndihmu, ju kanë dërgu dhe të hola. Sot përna interesant me di sa ju ndihmojnë. Kur gjosë po më një mojë zemrë jemi, Heqa? Me pensionin tem po jetojnë. A keni familjarë që jetojnë jashtë Kosovës? Po. Sa ju ndihmojnë ata? Vëlla heq, ku gjosë? Sen? Nuk ndihmojnë. Që për të në ndihmojnë? Nga se ata nisin nga ju që ne fitojme djerës, edhe ju rvat më atje të siguroni jetesën, janë shumë, shumë doshtë në gullë. Si, në qatë bisede patëm. Me thonë familjarë të ju, që ndihmojnë? Nuk ndihmojnë. Familjarët jashtë Kosovë që i keni, a ju ndihmojnë a i sen? A i vëllaj, ka një herë, ka një kush ka një mundësi. I ulloj kur. I shme ndihmu pas asë më horë nuk vjen, kërë vjen për shumë, dhe tu asë më horë nuk në shumë. Po sërën që s'ke mas për veti, u bo shtenti e modhe, u bo gazepi madhë, edhe s'po ko asë për veti, s'po kërë një dhe për njëve. Ko, po, në ndihmojnë kapak. Se jo, dhe atje me qire, janë po kapak që kanë mundësi në ndihmojnë, se 800 euro pagun djali i banes. Familjarë jashtë Kosovës, a kene? Vajzën e kom, po ajo është e martuar atje. A të nga të regan sa ju ndihmojnë, ata juve këtë? Ska nevoj me në ndihmu, ata i kanë gjendjen e mirë, ajo është në shkollim atje, kështu që burri punon. 100% në ndihmojnë, po do të ardhë në të kemë rikëtyna atje. Gjitha të ardhë në të kene për të na? Sa shpesh e dërgojnë të hola për shambull? Gjdo muj. A gjithmonë ka vazhdu njëjtë? Po, drisa prendi kam pension, unë nuk punoj, po? Zakonisht ata na dërgojnë. Sa ju ndihmojnë? O, përgjigjet, më falë se jam për nëzër. Me raste, me nevoj, se kështu në kem nevoj shumë. Nuk në ndihmojnë, në luft në kanë ndihmu, tash jo. Tash jo, a? Tash jo. A ju kanë ndihmu dhe me thonë për para, ma shumë, a? Në jera, po. Tash, ndihmat për tyre? Ja, ja, s'ka. Zero, a? Zero. A për ju ndihmojnë, e i sen? Kujna me një mu. Juve? Ma që farë, ata së mund me një mu veti për në një mu njëve. U rikëthim studio me dy misafirët. E bukur dhe fantastik. Fantastik është për ty, Erolld, dhe bukur është për ki parasysh. Po. No, më s'po, pa. Prap insistove me ty për politikë. Pse të intereson ka shumë politika? Po nuk e di, është temë që nështë ta kësha dërgjë gjatë gjithë kosë me diskutuar. Me trajtetikën e... Kërë lideri maj meqë në Kosovë si pas te? Okej, falim dirit. Shkova, taman që mik autobusi. Lideri plashkat. Mirë shumë. A ja aktivën të atër? Tash për tash jo, shfaqen e fundit të kom përfundu vitin e kalium. Cila ka qenë shfaqja jo të të? Ka qenë 6 personaje kërkojnë autorin. Orhan Kerkezit, apo? Po, e Pirandellos. Në qatë shfaqje kom pas rolin e Shurme Mecës, edhe më ka ra rasti me mësu gjuën e Shurme Mecave, më basë tekstit tam normalisht pak si përmensh. E di edhone alfabetin. Emri jot, për shembull, është kështu. F, I, O, N, A. A është kështu. E di alfabetin komplet. Erolld, a din emrin ta? Emri Erolldit është kështu. E, R, O, L, ke D, po, D është kështu. Kjo është B-ja. Kjo B-ja edhe më puthë që ka që kanë dalim. B edhe puthë është kështu. Po, do me thonë, pi bjen kogja më puthë. Po petë për insistënë? A, po, jo, jo, së preka. Së preka. Në ndërkohë në mbete bërgjë me në thonë cila është femra ma e bukur në Kosovë. Ko? Qaj e që është me mungë? Në një që është me mungë? Wow! Po dhe? E, a ka emra? Po, së mëjë. Kamera të cena. A ka? Po, e bojmë një lajmë që fësë danë. Se jo, Erolld Belegu në lidhje me... Nëjse. Okej, mirë shumë. Mirë, ide e mirë keke. Ide e mirë, po e bonëm lajmin, nuk jep emra Erolld Belegu. Dhe në të pas më tjetë përvojë që në kanë meta. Po, shumë mirë.
Apo i lexojmë disa pyetje të shikuesve, cilat vinë në numër të madh, i falenderojmë. Jena dhe një përshëndetje nga Ulqini, Joni Bukur. Po përgatitëm tash. Mirë, po thot Fiona, ma shumë pëlqen serial, po thojnë disa. Nisa, a ishe mirë, cila ka qenë mësuesja jote e parë, përshëndetje nga Klina, po thojnë. Mësuesja Kadire. Kadire, të falë, a është njëtë? Du të me qipo. Po, po të një meni së 3 vjetë i gjithë. Du të me qenë, prapë. So, do të Bon vakim, mësuesja jote të këtarë, si në ratën e dytë e ka marë. Erolld, a ke qenë në klasë me Aida Barakun? Po. Po, një pyetje e mirë shumë, edhe pse Aida nuk e kemi pa ma frekë në media tona. A shkon do njerë në Klinë, një pyetje për ty? Jo. Pyetje për Unikatilin? Okej. Asë njoni, sështë, vjenë ma vonë. Po, jo, që do s'pe, a je single? Një pyetje. Jo. Nuk je single? Jo. He he, mëre, a përshë. Ambicje me një hera! Mirë shumë. A ke këndu në njerë? Jo. Kur? Po, kom këndu. Po, a ki zo? Po, menaj, a din me kënu? Paj. Pak më mënu. A do më pak një vargë? Paj, okej. Hajt, diçka, prej vendit, ti cki nevoj me... Në uqë. Edhe pse bendi kishme pas qef me pa një... Ja për rrëqë që të ma sigur. Ja shtikla të maramendja më thethash. Roku, roku, lisni katet dhe bëni qefim të mam, se qefi është i ambal, nuk blihet moj me para, se vitet i kin tutje dhe i kin janë nga një. Dhe vajzat bëhem plaka, rinja moj nuk vjen më. Bravo, falderit. Shumë. Te për një me apëtishe me kënu. Aktore që din me kënu në Kosovë janë shumë të ralla. Në klasë tam janë konja 3, po për ndryshë në gjenerata tjera janë te për të ralla. Erolld, ti din me repovatë. Po, nuk... Nuk doj me të shtianej. Nëse një d'akord, ngojmë edhe një kangë bukur rock nga Bashkim Kërqeli. Të lu. Që thua? E dëgjojmë. Nuk do komend. Told you stories about the way I lived the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your songs. Maybe you would say, come lay with me and love me, I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like a sound of a windmill going round. Guess I'll always be a soldier of fortune. Cold nights are cold, I wandered without you.
caught my eyes at seeing you standing near. The blindness is confusing, it shows that you're not here. And I feel I'm growing older. And all the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Guess I'll always be a soldier of fortune, so I can hear the sound of a windmill going round. I'll always be a soldier of fortune. Yes, I'll always be your soldier of fortune. Falënderit, falënderit shumë bendit edhe bashkimit që na rikthy një hit madh të Deep Purple, a White Snake. Deep Purple e ka kënu edhe David Coverdale edhe Deep Purple. Do më thonë e ka kënu sa o konë në Deep Purple. E ka kënu ma vonë edhe Jan Gjilani shumë mirë, apo? Cili e ka kënu ma mirë? As... I Gjilanit. I Gjilanit. Mirë shumë. Sheki legendari ka përgjigjet në gjep. Vizitat jashtë vendit, unë kam e si pytje me të boj, je shumë, të në kohën je jashtë. Po. Kur po ki kovla me bo këtë biznes këto, mrena? Mrena, mrena? Jo, jo, mrena Kosovës. Po s'pa bëjë përve, qëfar, s'im të punu. Kom rinë dy orta ka fantastik që jënë të mbullu për gjitha qështë. A po, a? O, e rasimin e valtonë, një kam një shfare. Janë dysh këta duen me qenë se, ne dhe ne... Po jo, të dytje një Në ndërkoderi se bashkimi në i kënoj këtë hit, në atregove cila është femra maj mirë në Kosovë. Mësë të qërë, bre, atë është... Qa jo që po ma bon like në Facebook të në kohën. Po, bre. Kështu the? A, son ta? Tash, në këtë qastë. Shumë gjelaz gja dhe të tjede. Shisë somet ku gjemë të kalëtë. Ja, ja, mu kanë bo do faqet si shumë, kështu që kryesisht po ma bojnë... Ja, kanë izveç kuzhinjerët ma bojnë like. Eja, eja! Shtash ja aktiv në gjimë, shtash ja aktiv. Jam shumë aktiv në gjimë. Sa keshka e përbi gërmin komplet. Fiona, jo në do pytje për masterin tonë. Po kanë qef me ditë pak ma shumë qka mundët me bojë njeri master, si do mos në aktrim? Master aktrim, na jemi të e punu një seminar, që i përket... Keni ndo një profesor në master? Po. Ajo është? Astrid Kabashi. Astrid Kabashi, a, okej, shumë mirë, është aktori, jarë zakon shumë edhe kolegi jemi shumë vjeqarë, kina me pasë edhe ato së shpejt një studio. Edhe futbol të bërë. Urna? Dëna dhe futbol me lëjtë. Edhe futbol, lënë mirë, po... Dhe së së shkel topin. Ka momente kër e shkel topin, po është shumë hilegji. A, te për hilegji. Adin të banë penal në gjustë fushës, futbol i para luftës. Po, të regonë pak për masterin. Okej, na jemi të e punu një seminar me shfaqen për Shakespeare-in Macbeth-in. Faktikisht po mësom që është duhet një aktor me nda tekstin, me një farë mënyre, si loj dramatizimi, po jo si dramator, po si aktor, në qatë kuadër. Ma ndej kemi me bo si shfaqe për Macbeth-in, edhe në fond një shfaqe tjetër për diplom. Qa kemi lujtë e Macbeth-i? Magistricat. I kemi kitë klasa Magistricat edhe një pjesë Macbeth-it. Një pjesë të bashortës Macbethit. Po, mënej, po. Zonjës Macbeth. Zonjës Macbeth, po. E cila e cytë me i bo krejt ato të këqijat ato. Kjo i bjen që është ai varianti që djali, e ka fut djalin në tegël femra. Erolld, a menon ti që kjo teori është e sakt? Kush ka në kashtin? Në tegël femra e kashti djalin në shishe. Shisha. Shisha të vogël, sa e djallë e shtë një vogël, apë një. Ha? Djallë. A djathi! Djathi! Aron? Këtë jërës,
jashtë kom qenë gjatë kohën e fundit, s'pidi këto zhvillimet ma treja. Mirë shumë. Fiona edhe Erolld, falimderit shumë shumë që ishit në këtë një orë, në emisionin Natën me zotrion. Për ime pata knaci që ju pata, dhe falimderit që sotët ka shumë pozitivitet. Sante. Falimderit shumë për ftesën. Për Spahiun je spektakulara. Falimderit, për bes mundohemi. Për bes mundohemi. Natën, veç lutem mos asi. Jo, Natën, shihem urime dhe përshëndetje. Hanën, kemi të hanën. Me këngë në majë të shpisë ngrit flamuri. Migja i smeti njipit të tigen tritit i uron në regjistrimin në fakultetin e ndërtimtaris, po ashtu i dëshiron shumë fat dhe dashuri në jet, i shala don zoti e gëzon nënën, e ti menuse së shpeti. Nën e mjerë bol ka prit, zoti të ruajt njipi im, urimit i bashkan gjitën dajalarët, Haqifi, Hyseni, Sinani, Hevzia, Murseli, Sameti, Demushi dhe motra e vetme, Kaqusha. Do t'im bushi si të me vaj, besën të mde, ma keda... Me këngën dy motra një frajer, motra Mina përshëndet motrën Verimën me një porosi, atë kam thënë. Do t'im bushi si të me vaj,